zbatoj. Do të dipende që faleminderit. Pyetje, javën e shkuar nuk dha një përgjigje kryetare në lidhje nëse Partia Socialiste është gati apo jo të ulet në një tryezë tjetër në opozitën për reformën zgjedhore dhe thatë që do të flisni pasi të kishte një takim me zonjën Spiropalit dhe kryetarët e grupeve. Ky takim u bë javën e shkuar. Tani është gati Partia Socialiste që të ulet përsëri në opozitën për reformën zgjedhore dhe siç thotë opozita ta kompletoj këtë reformë? Nëse ka, unë kam thënë edhe kryetares kuvendit edhe zotit Bardhi, jam gjithmonë i hapur për takime në emër të grupit me zotin Bardhi dhe me këdo tjetër, që nëse ka diçka konkrete, për sa na lejon edhe koha, javët që kemi në dispozicion, pa tjetër, pse jo, por për ishtë të vërtetës, nuk kemi një propozim konkret, nuk e dim për çfarë bëhet fjalë konkretisht, kur flitet për reformë zgjedhore, për riprekje të kodit zgjedhore e tjera. Ta shohim, pas ta marim. Faleminderit.